E qartë, Zoti Kristos, cili ka qenë impakti në mediat greke mbi këtë çështje? Pas vendimit, gjithmonë pas vendimit, sepse në përgjithësi e kemi ndjekur, por pas këtij vendimi për Belerin. Tani, çfarë shkruhet tani? Ton një problematizim shumë i madh, një skepticizëm shumë i lartë në të gjitha mediat greke, sikundërse edhe në të gjithë shoqërinë greke. Të gjitha mediat kanë pasur pikërisht këtë zhvillim në tematikën e parë në lajmet e sotme, dhe ajo që unë shoh është si ndjesi, është një zhgënjim, është i cili realisht shoqëria greke donte të ketë marrëdhënie të mira me palën shqiptare. Ne jemi në krahun tuaj, për sa i përket ecurisë tuaj drejt Bashkimit Evropian, jemi në krahun tuaj për sa i përket sektorit financiar, bashkëpunimet, investimet. Madje edhe në çështje të aleancës së NATO-s, jemi gjithmonë në krahun tuaj për sa i përket shqiptarëve që jetojnë në Greqi, të cilët jetojnë në mënyrë ekuivalente në Greqi me qytetarët grek, në një vend që është evropian, jemi në krahun tuaj, madje në çdo absolutisht në çdo efekt shoqëror dhe mërzitemi shumë kur raste të tilla, siç ishte vendimi për Fredi Belerin, një person i cili është zgjedhur nga qytetarët e tij, na shqetëson shumë kjo gjë kur fakte të tilla, raste të tilla krijojnë distancë mes dy vendeve tona. Nuk është e saktë kjo gjë dhe nuk duhet ta lejojmë të ndodhë.